Përshëndetje të nderuar shikues, ky është edicioni lajmeve në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Në ditën e dytë të vizitës në Shqipëri, zyrtari I lartë I Departamentit Amerikan të Shtetit Jonathan Moore ka komentuar situatën në KQZ. Moore tha se mirë do të ishte që ky institucion të kishte shtat anëtar. Gjithsesi, shtoi ai në Shqipëri ka institucione të tjera, siç është Kolegji Zgjedhor. Presidenti Bujar Nishani ka refuzuar pjesëmarrjen e tij në samitin e nivelit të lartë që do të mbahet në Ohër të Maqedonisë këtë fundjavë. Ky vendim ka sqaruar presidenti Nishani lidhet me faktin se presidenti I Kosovës Ahti Fete Yahjaga nuk është ftuar të marrë pjesë në takim. Autoritetet nga vendet e rajonit diskutuan të mërkurën në Tiranë për adresimin e sfidave që lidhen me sigurinë Adriatik dhe Jon. Për kryeministrin Berisha, potencialitetet e mëdha të Ballkanit bëjnë të domosdoshëm stundimin e ligjit ndërkombëtar dhe kombëtar në Adriatik dhe Jon. Kryeministri Sali Berisha ka theksuar të mërkurën rëndësinë e ndërtimit të korridorit të 8 si promotor zhvillimi për vendet e rajonit e Mëgjër. Në konferencën për sfidat e sigurisë detare në Adriatik dhe Jon, kryeministri tha se qeveria shqiptare do të bëjë gjithçka për realizimin e këtij projekti, që diskutohej prej 20 vitesh. Kryetarja e Kuvendit Josefina Topalli gjatë një takimi me emigrantët shqiptar në Greqi I ftoi ata të bëhen pjesë e procesit zgjedhor të 23 qershorit. Gjatë këtij takimi emigrantët bashkëbiseduan dhe me kryeministrin Berisha përmes një videokonference. Lushnja do të jetë qyteti parë ku do të nisë projekti I sistemit të vaditjes në Shqipëri. Lajmin e bëri të ditur të mërkurën kryeministri Berisha I pranishëm në rikonstruksionin e një rruge në këtë zonë. Me një investim prej 22.2 milion lekësh, Banka e Tiranës ka ndërtuar një rrugë të rësisht të re për banorët e zonës të Laprakës. Kryebashkiaku Basha tha se ky investim rrit edhe vlerën e pronës së banorëve. Në një intervistë për Agjencinë Telegrafike Shqiptare, drejtori I përgjithshëm I Keshit Alit Zela shprehet se kompania po punon për garantimin e energjisë gjatë sezonit turistik që po afron. Zela tha se sasia e energjisë së prodhuar në vend mbulon kërkesat e konsumatorit shqiptar, përfshirë dhe humbjet në rrjetin e shpërndarjes. Të nderuar shikues, ndoqët edicionin e lajmeve në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Për më shumë informacion, klikoni në adresën tonë të internetit www.ata.gov.al. Bashkë, miropafshim!